Mirë mbrëma, sot dy pjesët e parat e emisionit do t'i kalojmë në praninë e një tëftuari special. Është Massimo Mazzucan, një gazetar jashtëzakonisht i famshëm në Itali për investigimet e ti, për karrierën e ti tepër të gjatë si fotograf, dokumentarist dhe gazetar, por njëkohësisht i njohur edhe si një nga komplotistët më të famshëm në Itali, një nga njerëzit më të stigmatizuar, më të kritikuar, më të sulmuar, më të anulluar dhe të përjashtuar nga mediat që quhen mainstream, pra mediat e rrymës kryesore, përfshi rrjetet kryesore sociale. Pse nuk e duan Massimo Mazzucan? Nuk e duan sepse Massimo Mazzucan nuk pranon të gëlltis pilulën që i jep qeveria. Nuk pranon versionet të thjeshtë zuara të historive dhe të ngjarjeve, siç serviren nga qeverit apo nga mediat kryesore, por bën kërkimin e vetë. Dhe kërkimet e ti e qojnë në rezultate të ndryshme nga ato që na servirin qeverit dhe mediat. Ka ndodhur kjo me hetimin që ai ka bërë për vrasjen e të famshmit JFK, apo presidentit Kennedy, në vitin 63. Ka ndodhur me zbritjen ose jo, dilemë pra nëse ka zbritur ose jo, njeriu në hën, Neil Armstrong dhe të tjerë. Ka bërë gjithashtu studimet e ti dhe ka nxjerr dokumentaret e ti edhe për 11 shtatorin, edhe për aty që po ndodh në Ukrainë, ka një dokumentar të dy viteve të fundit që quhet Ukraina e vërteta tjetër, ka bërë gjithashtu dokumentar dhe shërbise video shumë interesante edhe për Covidin. Ka folur për kurat e ndaluara, ato që mund të shëronin njerëzit, mund të shpëtonin jetë, por përkundërsi uarat e muan, u ndaluan dhe u sulmuan dhe u censuruan nga media. Ka bërë gjithashtu një shërbis për rrezikshmërinë e vaksinës, duke referuar thjesht të dhënave statistikore të botuara në faqen zyrtare të VARES, që është agjencia ku regjistrohen efektet anësore të vaksinave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E pra ky njerëz me një përvojë mbi 40 vjeçare, me një punë të shkëlqyer investigative, nuk pranohet sot në RAI, nuk pranohet në Mediaset, ai nuk punon as në gazetat më të mira, më të paguara italiane, por ka një faqe të tij interneti ku përhap të vërtetën e ti. Ne sot do të kemi nderin dhe kënaqësinë të flasim me të dhe shpresojmë se biseda do të jetë me shumë interes edhe për ju. Do të ndiqni bisedën me Massimo Mazzucan në dy pjesë dhe më pas do të vijojmë me pjesën e tretë të emisionit. Allora, prima di tutto, grazie. Atëherë, para se gjithash, faleminderit. Faleminderit që pranove të bësh këtë intervistë me mua. Është një nder për mua të intervistoj një konspiracionist të certifikuar. Uno dei Siamo già online. Jemi në linjë, jemi transmetimi. Si, si. Po, jemi. Okay. Allora, accetto con... Atëre e pranoj. E pranoj me simpati, batutën tënde me humor. Allora, dimë un po... Atëre më thoni pak, një gazetar si ju, që bën edhe gazetari investigative, që prej gati 20 vjetësh. Come che non lavora in una media... Si ka mundësi që nuk punon në një media, të ashtu quajtur mainstream, në RAI, Mediaset ose organet e tjera të medias? Shpresoj që kjo është një pyetje retorike dhe jo një pyetje e vërtet. Ma, për il pubblico albanese che non lo conosce... Për publikun shqiptar që nuk ju njeh siç ju njeh unë. Le ricerche, i lavori... Kërkimet, punët që bëj unë dhe të vërtetat që kërkoj të zbuloj, non sono gradito. Nuk i shkojnë për shtat publikut dhe televizioneve mainstream, sepse janë shumë shqetësuese. Io nelle mie ricerche faccio vedere che per esempio unë dhe kërkimet e mia kam treguar për shembull se atentatet e 11 shtatorit u bën nga vetë amerikanët, nuk u bën nga islamikët e poshtër. Quindi questo tipo di posizione pra, ky pozicion është i vështirë të tretet nga mediat mainstream. Per cui noi siamo limitati a... Për këtë arsye, ne jemi të kufizuar në internet dhe në faqet dhe blogjet tona. Ma non possiamo assolutamente... Nuk mundemi të kemi zërin ton. Imagino si kur të mundesha të dilja regullisht në ekran dhe të thosha se Amerikanët nuk kanë shkuar vërtet në hën, por janë shtirur. Se Kennedy nuk është vrar nga Oswald, por nga mafia dhe CIA. Apo se 11 shtatorin e kanë bërë vetë Amerikanët. Sigurisht gjërat të tilla nuk do të mund të pranoheshin. Ndaj jetoj në mjedisin tim, në internet, dhe jam mirë kështu. Ku shkoi liria e shprehjes? Liria për të bërë gazetari? Liria e shprehjes merr fund atëherë kur fillon t'i krijoj probleme pushtetit. Pra, kur i krijon problemet pushtetit, atij të vërtetit, liria jote të shprehurit befas maron. Por nuk është se të ndalojnë të flasësh. Unë jam intervistuar një dy herë, për shembull nga emisioni Matrix në 2006,
dhe ka mundur ende të flasë për 11 shtatorin, për versionin alternativ, atë që mbështes unë. Por ishin kohë të tjera. Deri në 2010-ën kishte ende disa liri. Mund t'i trajtoj ende këto argumente gjërësisht në 360 gradë. Po që nga 2010-a e më pas, u mbyll gjithçka e nuk duan të dëgjojnë më të flitet për konspiracione. Pastaj erdhi Covidi. Imagjino, ndodhi gjithçka dhe nuk mund të thoje në televizion asë vaksinat nuk funksionojnë, sepse ishte një vërtet, që nuk mund të zbuloj. Kësisoj, bëjmë atë që mundemi dhe jemi në rjet. E me gjitha të për tokëshesta si të ka hapsirë në mediat... Në media, në Italia, në Albania... Në Shqipëri, në Itali, kudo. Bravo, ottima, ottima... Bravo, vëzhgimi shkëlqyer. Pse për ata po? Sepse të ashtu quajturat të vërtetat e tyre nuk shqetësojnë askënd. Askush nuk e beson vërtet se toka është e sheshtë. Kësisoj ata i përdorin madje i mbajnë në pëllëm të dorës për të thënë pastaj, për shembull, ah, Mazzucco, ne nuk kemi qenë në hënë, toka është e sheshtë, 11 shtatorin e kanë bërë Amerikanët. Covidi nuk ekziston. Metono tutto insieme. I bëjnë të gjitha bash, duke përdorur teorinë e tokës së sheshtë, për të bërë qesharake edhe teoritë e tjera, që në fakt janë shumë më serioze. Flasim për teori komploti, por e filloj me Shqiprinë. Çfarë dinit ju për Shqiprinë para eksodit të parë të shqiptarëve? Esodo degli albanesi del 91-shit. Unë nga vitet 90, deri në 2013-ën kam jetuar në Shtetet e Bashkuara në Los Angeles. Kështu që di shumë pak nga historia italiane dhe shqiptare e asaj periudhe. Nuk kam qenë informuar. Di sigurisht që ka qenë tragedia e periudhës e migracionit, që ka pasur anije që u fundosën, kjo më kujtohet, por nuk kam një opinion historik, sepse nuk informohesha në mënyrë të drejtë për drejtë. Në Amerikë ishte shumë pak informacione para internetit. Interneti erdhi më vonë. Më pas jam përpjekur të rikuperoj, por nuk di shumë, sinqerisht. Po mirë, ju ndihmoj unë. I primi ani 90 që son stati due... Në fillim të viteve 90 ka pasur dy eksode, eksodet më dha të shqiptarve në mars 91. Në agosto 91. Ma l'atteggiamento del governo italiano... Dhe pastaj një tjetër në gusht 91. Qëndrimi i qeverisë italiane ndryshoi tërësisht pas eksodit të dytë. A Bari li hanno trattati come i çuan i flakën do të thoja në stadiumin e fitoreve të Barit. Sono stati duke i trajtuar si qenie jo njerëzore, do të thoja, dhe pastaj u kthyen të gjithë përmes një ure ajrore me avionet e flotës ushtarake italiane. Ba secondo me, secondo la maggior parte degli albanesi era giusto. Por si pas me dhe si pas shumicës së shqiptarve, ishte e drejtë, sepse ndryshimi ishte në faktin se gjatë eksodit të parë, Shqipëria ishte zyrtarisht një diktatur komuniste. Mentre quando è successo il secondo, derisa kur ndodhi i dyti, eksodi i gushtit, teknikamente teknikisht kishte pasur zgjedhje të lira, pra nuk ishte më diktatur. Adesso tani pyetja ime është kjo. Cosa è cambiato nell'atteggiamento dell'Italia? Çfarë ka ndryshuar në qendrimin e Italisë kundrejt imigracionit? Sepse në vitet 90, ne kishim këtu rojen bregdetare italiane që pantullonte në brigjet shqiptare për parandalim. C'era la legge Martelli che sancionava che chi Ishte ligji Martelli që sankciononte se kush sjellte migrant në Itali burgoset. Cerato sequestrato ogni mezzo sequestrohet çdo mjet i përdorur dhe pastaj emigrantët duhet ktheheshin në vendin e origjinës. Viene dalema. Vjen dalema dhe të gjithë të tjerë të smajtës edhe ndryshon gjithçka. E adesso vediamo le navi. Dhe tani shohim manije që e ndihmojnë emigracionin. Do me të një ndryshim 180 gradë. Absolutamente. Po, absolutisht. Kjo po, po e jetoj edhe unë nga afër. Problemi është se ndërko kanë kuptuar dhe kanë menduar që në Itali kemi nevoj për krapune me kosto të ullët, dhe e dim mirë të gjithë se kur ka emigrantë që nuk janë të rregullt mund të shfrytëzohen. Ti mund të paguash lehtësisht një afrikan 3 euro ora për vjeljen e domateve apo frutave, ndërkoj që nuk do të mund të gjeje kur një italian që do ishte i gatshëm të punonte për atë çmim për të bërë atë punë. Pra, ka një luftë të madhe në Itali në mes të smajtës që luan me mirësinë, do me thënë, duhet t'i shpëtojmë të gjithë, nuk mund t'i lëmë të vdesin në det, pra bëjmë shantajet të tipit emotiv,
në lidhje me të varfrit afrikan që duhet të ikin luftrave dhe edhe pse jo gjithmonë u ikin luftrave, por edhe varfris. Sepse politika e së majtës është që t'i bëjnë të vinë sa më shumë. Abbiamo Salvini, adesso abbiamo Meloni. E Djatha përpiqet që ti kundërvije në të gjitha mënyrat. È molto difficile, perché come kemi Salvinin dhe tani Melonin që kërkojnë t'i ndalojnë të gjithë, vetëm se është shumë e vështirë sepse siç thua ti, në mes janë OIC të financuara nga Soros dhe nga ata që duan shtimin e migrantëve në Europë, fillimisht në Itali e më pas në të gjithë Europën. Për këtë ka një luftë të vazhdueshme. Si pas me e, është një luftë që nuk ka një zgjidhje fatshkurtër. Nga jo që di unë, ndërkohë unë kam 10 vite që jam në Itali, por nga ato që dëgjoj, komentet për shqiptarët që ja dolën të vinë këtu, janë gjithmonë shumë pozitive. Dhe me thënë, unë gjithmonë dëgjoj deklarata. Unë jetoj në Jug, jetoj në Kalabri, dhe kur dëgjoj të flitet për shqiptarët, gjithmonë dëgjoj fjalë të mira. Po, këtë e di edhe unë. Dhe me thënë, ka ndryshuar tërsisht opinioni italianëve kundrejt shqiptarëve. Por po thoja, a ka një konspiracion këtu? Ka një komplot në ndryshimin e qëndrimit e qeverisë italiane kundrejt emigracionit? Nuk mendoj se është një komplot. Ka një interes nga ana e shumë kujt në Itali që të sjell këtë krahë të lirë pune me kosotulët. Jo, nuk është vetëm kaq. Mbi të gjitha këta njerëz, është e qartë që nëse majta i ndihmon dhe arrin t'u jap një kartë identiteti, pra edhe të drejtën e votës, këta janë njerëz që votojnë për ata. Nuk do të votojnë kur më për të Djathën, pra u duhen edhe për të shtuar mbështetjen zgjedhore. Pra ajo që të shqetëson është se përdorin gjithmonë një shantazh emotiv. Ah, të shkretët, nuk mund t'i lëm të vdesi në det, sigurisht askush nuk thot që t'i lëm të vdesi në det. Por nga të shpëtuarit në anije, deri tek marrjen e tyre detyrimisht, është një diskutim krejt tjetër. Veç kësaj, ka një problem Europën, sepse Europa ka një rregull. Ju jeni jashtë Europës dhe, ndoshta nuk e dini këtë, por Europa ka një rregull, sipas të cilit emigrantët duhet të regjistrohen në portin e parë pritës në Europë. Ndaj të gjithë ata që mbrinë në Itali, është e qartë se duhet i regjistrojmë të gjithë ne. Ja pse ka një marrëveshje me Ramës dhe Melonit. Duhet të them se nuk e kam kuptuar ende mirë dobin që ka Rama. Dobin që ka Meloni e kuptoj, sepse ka gjetur një vend që nuk është europian. Pra mund t'i çosh njerëzit aty e më pas t'i kthesh mbrapsht emigrantët, sepse nuk janë regjistruar në Europë, në Europën e Bashkuar, sepse gjeografikisht jeni në Europë, por nuk jeni pjesë e Bashkimit Evropian. Pra, ka shumë mundësi që e bën për këtë, sepse aty mund t'i kthej mbrapsht. Nuk e kam kuptuar cili është avantazhi i Ramës, përveç se nëse Meloni ka premtuar diçka. Jo, them unë, Rama është shërbëtori i 12 padronëve, ose i të gjithë padronëve. Atëherë mjaft, je më komplotist se unë. Po, sigurisht po. Atëherë, ju folët për të majtën, për politikat të së majtës ndaj emigracionit. Ama nuk është me e majtën në pushtet në Itali. Dhe asgjë nuk ndryshon. Asgjë nuk ndryshoi me 5 yjet, pastaj me Salvinin dhe të Djathën, edhe me të Djathën e Melonit. Jo se nuk është më e majta në qeverinë në Itali, nuk ka më të majtë. Pik, e majta e vërtet, e dikurshme, ka marrë fund me vitet e Berlinguerit, mori fund me vrasjen e Moros. Po mirë, flasim për liberalizëm, jo për të majtë. Tashmë janë të gjithë liberal, edhe ata të së majtës. Madje me raste janë më shumë atlantist dhe globalist ata të së majtës në Itali. Mua më kujtohet gjithmonë një episod nga zgjedhjet e 94-s në Itali. Ishin D'Alema kundër Berlusconit. E majta kundër të Djathës. Qendra e majt dhe qendra e djathët. Dhe më kujtohet që Berlusconi në tituj të gazetave ankoi duke thënë më kanë vjedhur programin. Dhe me thënë, nuk mund të bëj fushat, sepse ai thot të njëjtat gjëra që them unë. Ishte lindja e globalizmit, ishte bërë një zgjidhje unike për të gjithë globalizmin në atë periudhë dhe e majta e përshtati. Nga ai moment e bëri të vetën. Ndaj them që nga ai moment nuk ekziston më e majta e dikurshme.
L'Italia in questi ultimi anni dice direi Italia në vitet e fundit, do të thoja në 3 dekadat e fundit, ha avuto anche dei primi ministri dei premier, ka pasur kryeministra jo politikan, të ashtu quajturit teknicien. Quello che vengono dal ata që vijnë nga sektori financiar, nga bankat. Sì. Com'è che l'Italia si ka mundsi që arrin t'ia bëjnë këtë Italis? A fare questo cioè a mandare do të thon i dërgojnë kryeministra si Monti, come Monti, come Draghi, si Draghi. Riescono perché ormai e arrin. E arrin sepse tashmë Italia s'ka fare sovranizëm të vërtet. Që lo hanno tolto tutto con l'entrata. S'ka asnjë pushtet sovran. Na hoqën gjithçka me hyrjen në Europë. Në fakt, unë ju këshilloj fuqimisht të mos hyni në Europë, në Europën e Bashkuar, sepse duket një mirazh, por në fund ta punojnë. T'imponojnë ata të gjitha ligjet, ta imponojnë ata se kush duhet të qeverisë. Ne, nëse nuk e pranon atë që duhet të qeverisë, të bllokojnë në çast përmes rritjes së normës interesit, pra të borxhit, kësaj të kontrollojnë plotësisht. Ja pse kanë mundur të na imponojnë qeveri, atë që ata që i quajnë teknike, por në të vërtetë janë siç i quajnë ti, bankier të vërtet. Tashmë në Itali, në të gjithë Europën praktikisht, në të gjithë botën, perëndimore, qeverisë financa. Është financa e madhe ajo që kontrollon gjithçka. Ekzistojnë grupe investimesh si BlackRock dhe të tjerë që nuk më kujtohet emri, State Street dhe Vanguard. Bravo, esatto, grazie. Bravo, pikërisht, faleminderit. State Street dhe Vanguard, që kanë giro, dhe me thënë, administrojnë më shumë para se prodhimi i bruto Italis, për shembul. Është më i fuqishëm Vanguard se gjithë Italia. Kështu që Italia, tashmë kombet në Europë, kanë betur si simbole. Nëse she hartën, ka viza, kufi, këtu flasin italisht, aty flasin frëngjisht, atje flasin gjermanisht, por në të vërtet, gjithçka e komandojnë bankierët tashmë. Kur bankierët nuk janë të kënaqur me atë që bën qeveria, në atë çast ishte Berlusconi, lo fanno cadere, gli aumentano lo spread. E bëjnë të bjerë. I rrisin normën e interesit të borxhit, që atëre arriti 500% të normës europiane. Bëhet e papërballueshme ekonomikisht për ne dhe pastaj të propozojnë zgjidhjen e qeverisë teknike, që drejtohet praktikisht nga një prej tyre, i cili vjen, fillon masakrën sociale, fillon të bëjë të gjitha shitjet, privatizimet, domethënë shitjen e pronave të shtetit. Dora e dora dorës tek privatët, miqtë të tyre. Dhe kështu Italia është gjithmonë më e varfër dhe gjithmonë me më pak pushtet sovran. Siccome stai parlando di privatizzazione. Me që po flet për privatizime. Un po' di quella nave. Flasim pak për ato anije në portin e Civitavecchias. Quale? Cila? La nave britannica. Ania britanike e mbretreshës. Ah, Britania. Dove si sono saliti un po'. Ku kanë hipur pak a shumë të gjithë mjeshtrat e mëdhenj të Italisë të pas vitit 90. Del dopo 90. È salito soprattutto hipi mbi të gjithë Draghi, i cili çuditërisht pasi zbriti nga i takim në Britania, nisi politikën e privatizimeve në Itali. Lui ha svenduto tutto. Ti dicono Italia, ai shit i lir gjithçka. E di çfarë? Italia ka një borxh të madh. Do të duhej si të ishim një familje. Kur një familje ka borxhe, atëherë thot, po mirë, ta shesim makinën, ti shesim bijut e gjyshes, ta shesim pikturën e famshme që kishim në sallon. Ja. E njëjta logjik zbatohet edhe për kombet. E po, jeni të varfër, keni një borxh të stërmadh, shisni këtë, shisni atë, pastaj atë. Me këtë justifikim blejnë gjithçka. Pyetja e vërtet është, përse kemi një borxh të stërmadh? Kemi këtë borxh të stërmadh sepse bankat qendrore shtypin para për t'i dhënë huame interesa. Vetëm interesa, Italia paguan 100 miliard në vit, besoj. Interesa për borxhet që merr. Në ato 100 miliard, sikur të mos na duhej të paguanim interesa, po të kishim paratë të shtetit, të shtypura nga shteti, pa interes, mund të zgjidhnim të gjitha problemet tona. Të ndërtojmë shkollat, të rregullojmë spitalet, rrugët, gjithçka për të cilën kemi nevojë. Por sistemi i madh, marifeti i madh, është ai i bankave qendrore, të cilat që prej 200 gati 300 vitesh kanë shpikur këtë idenë e mrekullueshme të shtypin para për hua, për borxhe që t'u japin shteteve dhe shtetet janë të detyruar t'u marrin taksa qytetarëve për të paguar interesat bankierëve. Kjo lojë po luhet që prej 200-250 vitesh madje 300. Fatkeqësisht, ky është sistemi. Ky është sistemi që qëndron mbi gjithçka. Na thot jemi në borxh dhe duhet të shesim gjithçka. Sigurisht.
Por borgjin përse e kemi? Jo se italianët nuk punojnë e nuk prodhojnë, por thjesht sepse të paktën gjysma e parave të taksave shkon për të paguar bankierët. Quindi mi sta dicendo che se il mio papà spende. Pra po më thoni që nëse babai im i shpenzon të gjitha paratë e familjes në Bigjoz, bankës nuk do t'i prishte punë. Banka do t'ishte shumë e lumtur nëse babai im do të prishte paratë e familjes. Në fakt lumturohen. Duke luetur Bigjoz. Ogni volta che qualcuno sa erdi kush ka nevojë për huap, bankat janë të lumtura. Che l'abbia giocato. Nëse ke luetur Bigjoz apo nuk gjen punë, nuk ka rëndësi. Se hai bisogno di un prestito. Nëse ke nevojë për borxh, fajdexhiu është gjithmonë i gatshëm për ty. Qual è il problema? Che l'usuraio. Cili është problemi? Që fajdexhiu, ai që ti jep hua parat, nuk do që t'ia kthesh të gjitha. Me të bërë skllav i borxhit, duhet të mbetesh i till për gjithmonë. Quindi ti chiede, ti tiene. Ndaj të mban varur përmes interesave. Non vuole riparare. Ai nuk do që t'ia shlyesh borxhin. L'ultimo presidente americano. Presidenti fundit amerikan që ja doli të paguante të gjithë borxhin ishte Andrew Jackson në 1830-ën. I fundit që e shleu borxhin dhe mbylli Bankën Qendrore Amerikane. Po ai që tentoi, që e provoi, JFK, Kennedy, përfundoi keq. Këtë donte të bënte edhe Kennedy dhe përfundoi shumë keq. Pikërisht këtë. Ai donte jo vetëm të paguante borxhin, por edhe të shtypte para të shtetit pa interes. Kishte shtypur 3-4 miliard dolar. Të bazuar në argjend. Të bazuar në argjend, e sakt. A e di ku kanë përfunduar ato para sot? Në arkivin e Bankës Federale? Jo, i gjenë të gjitha në Las Vegas, i përdori në Las Vegas në makinat slot. Ti japin aty, sepse kanë përfunduar të gjitha aty, praktikisht. I mblodhi mafia, i qoi në Las Vegas, dhe i përdori në makinat slot. E kështu luan çdo herë me nga një dolar. Në vend që të luash çdo herë me 2500 darka, fut një dolar. Këto janë të gjitha në Las Vegas. Këtë fund, pati Kennedy fatkeqësisht. Atu stai parlando di mancata sovranità. Ti po flet për sovranitetin e munguar kombëtar, për banka që kontrollojnë qeveritë. In Italia c'è la Costituzione. Por edhe në Itali ka kushtetutë. Italia është vend demokratik apo jo? Sulla carta sì. Në letër po, aty shkruhet që jemi vend demokratik. Diku tjetër shkruhet se duhet të votojmë. Problemi është se kur shkojmë të votojmë, nuk jeti ai që zgjedh se ku shkon në parlament. Janë partitë që e zgjedhin. Ti duhet vetëm t'i japësh votën partisë dhe është partia ajo që vendos se kush prej tyre shkon në parlament. Dhe kush shkon në parlament? Ata më inteligjentët apo ata që kontrollohen më kollaj sipas teje? Ata që kontrollohen më kollaj. Quindi avrai sempre un parlamento. Pra do të kesh gjithmonë një parlament, nuk po them me budallënj, por me persona me një inteligjencë mesatare që kontrollohen kollaj nga partitë. Kështu që demokracia, un do të doja të mundesha, un prandaj nuk votoj më, sepse nuk mund të zgjedh kush shkon në parlament. Kështu që kam rreshtur së votuari. L'Italia è una repubblica. Italia është një republikë që ka në themel punën, thot kushtetuta. Këtë. Vetëm se besoj se ho sentito parlare su një muaj më parë dëgjova të flitej në televizion se në Itali nuk është më puna ajo që jep pjesën më të madhe të të ardhurave të italianëve, por burime të tjera të parave. Do të thënë, jo puna, por qeraja, interesat, shërbimet të tjera financiare. Kështu që Italia nuk bazohet më tek puna. Nuk di nëse jam i qartë. Po, nuk e di deri në ç'pik. Do me thënë, njerëzit punojnë gjithsesi dhe çojnë para në shtëpi. Puna është se në fund të muajt të mungojnë gjithmonë 50 euro. Por produktiviteti nuk është më ai që ka qenë dikur. No, certo che no. Jo, sigurisht jo. Është ulur shumë. Ky është një problem konkurrence me Gjermaninë që nuk e ka futur me qejf këto 20 vitet e fundit në gjithçka. Tra l'altro l'ho voluto questa moneta. Veç të tjerave deshën edhe këtë monedhën euro që vërtet quhet euro, po ju paralajmëroj shqiptar, kujdes. Euro në fakt është marka, marka e veshur si monedhe europiane, sepse komandojnë ata nga pikpamja e politikave financiare. Kështu që italiani fiton atë që fiton. Problemi është se gjithsesi, nëse fiton, rriten çmimet, rritet inflacioni, edhe atë që fiton, ta marrin. Një familje mesme italiane me vetëm një njeri që punon rropatet, nuk arrin të jetoj, ose detyrohet të jetoj në mënyrë vërtet të trisht në një apartament të vogël. Nuk shpenzon dot
as për një pizzë një mbrëmje, një herë në javë të haj pizza sepse nuk i dalin parat. Faturat mujore janë shumë të larta, pra është dikush që i regulon këto ingranazhe. Nga ana tjetër janë rrogat dhe nga ana tjetër janë shpenzimet. Sa rriten rrogat, rriten edhe shpenzimet. Ndryshe nuk ka si shpjegohet që prej 100 vitesh, madje më shumë, prej 250 vjetësh, në fakt që nga periudha e revolucionit industrial në fund të 1800-s, që na thoshin se do të punojmë më pak e do të jemi më të pasur sepse makina do të punojnë për ne. Po, si ka mundësi që me kalimin e kohës ata që pasurohen janë vetëm të pasurit, ndërsa klasa punëtore, ata që punojnë janë gjithmonë në pikë të hallit. Domethënë vjen fundi muajit dhe nuk e as 10 euro për t'i bërë një dhuratë të vogël fëmijës. Përse? Sepse me sa duket është dikush që i lëviz këto ingranazhe në mënyrë që në fund të ditës të mos kesh më asgjë më shumë se sa minimumi nevojshëm për të mbijetuar. Ma come mai nessuno parla dei debiti? Po si ka mundësi që askush nuk flet për borxhin publik? Non anche as në fushatat zgjedhore në Shqipëri, në Itali, por as në SBA. Perché non vogliono finire come Kennedy. Përgjigjja e shkurtër është kjo. Nuk duan të përfundojnë si Kennedy. Perché non vogliono finire come Kennedy. Sepse është një problem shumë i madh për të përballuar. Facciamo una pausa. Bëjmë një ndërprerje për reklama? Va bene. D'accord. Grazie. Faleminderit. Rikthehemi së shpejti.